Klasa politike sot me qeveri, se unë për moment nuk jam deputet, nuk jam në pozita zyrtare, por nga viti 2000 kam ushtru detyrat saktuara, kryetar komune, deputet, ministre, etjere, etjere. Në rrethonat e tilla, me siguri që ka pas rrugë të tjera të bëj edhe kryeministri edhe presidenti i vendit, me skenën politike, me gjithë shoqërinë civile, të ketë konsiderat shumë më shumë, të bashkëpunoj shumë më shumë, të konsideroj më shumë, ose duket pak si shumë i kam mjaftu vetja kryeministrit dhe unë më thëmë që edhe presidentes, dhe unë thëmë që ata po lidhen litarin e tyre politik. Dhe në për në për shtetin nuk duhet mbajme i natë, ne duhet ndihmojmë, ne guzojmë të alëshojmë shtetin më poshtë, po sa duket në rrugun që kanë hyrë, nuk do arrinë maksimumin që... Apo nuk doni me këto që prezidentja dhe kryeministri nuk duan bashkëpunëtor rreth vetes? Ata ndoshta duan bashkëpunëtor, por në mënyrën e tyre. Do thonë, e kanë lënë një gjurmë të keqe në kaluarën e tyre politike. Edhe pse sot nuk dashta të them të gjëra, por nëse viti 2005-2015, derisa për 10 vite apo 12 vite të opozitarizmit që ka bërë vetë vendosje, ka qenë mënyra më gabuar e mundshme. Dhe nuk ka qenë gabim që të kërkohet falje për periudhën kohore të opozitarizmit gabuar. Dhe të kërkohet ndihma e njerëzve të vendit, kërkohet ndihma e partive politike, kërkohet ndihma e njerëzve që kanë dhënë shumë për këtë vend, janë gjallë dhe ndihmojnë shumë për këtë punë, nuk e lejojnë vendin me shku poshtë. Po ignoranca sjell ignorancën. Dhe si duket ka pas ignorancë të madhe politike në Kosovë, arrogancë të madhe politike dhe atë po them figurativisht po çuj po lidhen litarin e tij politik. Dhe çështja e fundit që dua të pyes zotrin Mujota është fakti që sot Kosova është në 15 vitet e shpalljes së pavarësisë, por juve u mungojnë dy liderët e partisë, një herë ish presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe ish kryekuvendari Kadri Veseli, por edhe të tjera figura të UÇK-së së skenës politike si Jakub Krasniqi, Recep Selimi e të tjerë ish krerë të UÇK-së. Po, të gjithë atje që janë. Si e vlerësoni këtë që sot, në ditën e shpalljes, gjykata speciale vendosë që ish presidentit tha që dhe ish kryetarit kuvendit tua vazhdoj masën e paraburgimit? Ashtë më pak që seanca e radhës fillimisht ishte vendosur, realisht gjykimi ishte vendosur për ta tjetë me 7-10 shkurt, por ushtyje për muaj tjerë. Shko, publiku jynë e din, po du të përsëritin sa gjara, që çmimi lirisë ishte dhënja shumë njerëzve, jetës shumë njerëzve. Se duke çmimi shtetit dhe integrimit Kosovës në instancat euroatlantike, ka çmimin e vetë. Edhe mendoj se liderët drejtues të ushtrisë lindore të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi, Recep Selimi, po Hysni Gucati në këtë rast, Nasim Haradinaj, dhe kolegët e tjerë, që unë para një jave ishë,